Për të bërë detyrën ishte zgjedhur edhe kush e dogjë Shqipërinë në zjarrin e piramidave. Edhe kush i hodhi në erë njerëzit pak kilometra nga sheshi kryesor i Tiranës. Edhe kush i vrau protestusit e pafajshëm bulevard. Është tjetër histori në këtë mes. Që drejtësia e re ende po vonon. Apo po nguron. Nuk e di akoma këtë. Që të hyjë në kraterin e vulkanit të padrejtësive 30 vjeçare. Ndërkohë që dënon një zyrtar të lartë për një art peshk në këmbim të një punësimi të pakryer.